është gjynah për një musliman që mund të bëjë fëmijë, por nuk bën fëmijë, pra nuk angazhohet për këtë gjë. Kur themi një musliman i mirë nuk kupton një familjar të mirë. Allahu xhelaluhu në Kur'an ka përmend një kapitull veçantë që quhet Ali Imran. Çdo të thotë fjala Ali Imran, familja e Imranit. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Për shenjave të Zotit në tokë është se tek njeriu krijoi dëshirën për të pas familje. Dhe pejgamberi alayhis salam thoshte të zawaju, martohuni, të katharu, të nakahu, thotë martohuni, boni fëmijë, shtohuni, fa inni mukathirun bikum el umem jom el qiyame, sepse unë do të lavdrohem ditë në kiamet, do të ndjehem mirë, pra kur të shofi met, kur të shofi njërës pasues, e kjo nuk arrijet në që se njëri nuk ka fëmi. Nuk po flasim për rastet kur njëri s'ka mundësi dhe si ka dhonë Zoti, apo është sprovu që mos me pas. Ama kur janë mundësi, kur janë hapsirat, atëherë muslimani këshillohet dhe duhet që të ketë, pra familje të regullt, dhe kur themi familja të rregull, të ketë fëmijë, sepse njeriu thot Zoti në Kur'an, inna naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ne shkruajmë çdo gjë që e bën njeriu dhe gjurmët që ai lën. Prej gjurmëve që lën njeriu, cilat janë gjurmët që lën njeriu? Prej gjurmëve janë veprat e mira, sadaka e rrjedhëse, vakufet, punët e mira që bën njeriu, ku dëgjon librat, mësimet, fëmijët e mirë janë prej gjurmëve që lënë njëri në këtë botë. Fëmijët e mirë, fëmijët e udhëzuar në islam. Kështu që në islam pëlqehet që njëri të ketë sa më shumë fëmijë. Sa më shumë fëmijë, aq më mirë. Jo po kohët vështira, risku, Zoti thotë, e ka marrë unë përsipër furnizimin. Allahu thot në Kur'an, unë e kam marrë përsipër furnizimin tuaj dhe furnizimin e fëmijëve tuaj. E kush do ta kuptoj këtë gjë, le ta provoj. E Zoti më të hap dyrt e rizikut, pra dyrt e furnizimit, e ti bjer Zoti punët aq më e mirë sa ai vet ka premtuar. Kështu që wa ma min dabatin fil ard illa ala Allah rizquha. S'ka gjallës mbi sipërfaqen e tokës, mbi rrugën tokësor që mos të ketë marrë përsipër Zoti furnizimin e saj. Kështu që këshillon dhe porosit islami dhe feja për të pasë sa më shumë fëmijë dhe pjesa e furnizimit, pjesa e ekonomisë, pjesa e jo po duhen bërë llogarit, Allahu xhelaluhu nuk e sjell njëri në këtë botë pa i shkruar atij edhe furnizimin se si do ta ketë dhe nga do t'i vijë.